بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وفقها في الدين يا كريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد Pratash, para se me hi në një temë, radha është, thot, disa dispozita lidhur me imam lëkun, të ndryshme janë disa mesele. Ndështë do një herë në i kina përmento, thot, nëse imami jep selam, para se ta përfundoje muktediju, do thëna i që është lidhë, të shehudim, e të hijatin, atër thot më këtë diu, që do të boje, a do të tape selam me imamin? Jo. Më këtë diu, do më thonë, a i që falet pas, a i duhet të përfundoj të shehudin, adhe pastaj të shehud, do më thashë, e të hijatin, adhe pastaj të tape selam. Por thot nëndy, nëse imami jep selam, para se që më këtë diju ti përfundoj salavatet, ibrahimite, apo lutjet, atër a duhet të ndjek imamin, apo duhet t'i plotsoj ato, atër duhet të ndjek imamin. Pse? Se lezimi i salavateve, i Allahume Selas, Allahume Barikala, Allahume Arbena, Allahume Arbena Kufili, ato janë sunet. Ndërsa ndjekja imamit është vajib, pra ndaj do thonë dhe ndjekje imamit. Thot, nëse imami qohët për rekatin e tretë për shembull, qohët për ulje së parë, për rekatin e tretë, dhe më këtë diju nuk ka përfundu, e të hijatin hala, atër më këtë diju duhet në më thënë të apërfundoje, pas taj të shkoje të të ndjekje imamin. Nën katër, thot, nëse imami e shton një sejde, duke haru, më këtë diju, thot, nuk e ndjekje natë, por do të prese, normal dhe më thënë duke bëhë tesbih, më thënë subhanallah, subhanallah, dhe nuk e ndjekën dhe më thënë në atë seshdën e tretë për shemë. Pra, këto janë disa regullat që kanë bëjnë dhe më thënë me temën ma lartë që e kina pasë. Tash, kina thot dispozita e ati që i prishët abdesin e namaz. Thot, njëriu që falet është ose mund ferit, dhe më thënë vetë falet, ose mu këtë di, dhe më thënë falet pas imamit, ose imam. Nëse është vetë mund ferit, dhe më thënë vetë falet, dhe tu falë, për shemëll, i prishët abdesi, aja tërë normal e prishën, më njerë, delpi namazit, dhe shkon mërë abdis, pas taj, aj është mund të zgjedhje, nëse donë, e plotëson namazin në vendin, në thënë, ku o falë, e nëse nuk donë, e plotëson, në më thënë, në tjetër vend. Nëse është mund të di, personit të cilit jo shprish, abdesi, nëse është, në më thënë, më këtë di, që falet pas imamit, atër, adhe i prishët abdesi, a i thot, e prish namazin, shkon me abdes, dhe nëse e gjen imamin e ndë, pa mos e kry namazin, e gjen imamin e ladrë, më thënë, pa mos e kry namazin, atër, a i, qëka do të boje,
do t'i kryje qato pjeset e namazit që kur o konë për shemëll të marrë abdesa gje, të shku të marrë abdesa dhe të u kthej, qato do më thonë t'i kryje, edhe pas të edhe ndjekë imamin nëse e mbrin, nëse nuk e mbrin, nëse e mbrin. Kina parasysh, do më thonë do të merët sefte me ato rekatet të cilat kur ka shku të marrë abdes, i kanë kalu. Kështë do më thonë. Thot, nëse personi që i është prish abdesi gjatë namazit është imam, aja atëherë mirë është e preferohet që të caktoj, në më thonë me i shara që bëndë dikujt, edhe prandaj preferohet dhe praktikohet të të ne, që mbas imamit të rije dikush që din të fa, din, në më thonë, ato regullat e prishjes, ku prishet, ku nuk prishet, edhe është dhe më thënë i denjë për imam. Pse? Nëse i ndodhen imamit diçka, a i më njëherë e zavendëson, dhe më thënë imamit. Pra, imami e cakton, normal, pa fol, dhe më thënë me i sharet, jo të folje ki që është basi atër problem, a e cakton dhe a i denjë. Por nëse për shembull imamit i prishet, edhe imami pastaj kuptohet, do të thonë merr abdes, kthehet, edhe ki një lloj do të merret me cilët, me ato që i kanë kalu me ato ruknet, apo reqatët të cilët i kanë kalu. Edhe ki, që ashtu. Por nëse për shembull imami del, thot, dhe nuk cakton askund, atëherë thot, gjemati, atë dhe më thënë që janë, ato e caktojnë me i sharet, to dhe më thënë, ndo njërin për tyre, apo vep, si thamë dhe e, se basi momit, du dalë e dikush që din, i din e të regula, del njëni, nëse nuk din, deri sa nuk ka dalë, i momi për shembull prej xhamis, në regull, dhe më thënë, mund caktohet do më thëmë prej gjematit, do më thëmë dikush do më thëmë del prej gjematit. Nëse për shembull imami del jashta dhe gjemati del prej gjamije, dhe gjemati nuk kanë caktu as njërin, atër nuk kanë drejt do më thëmë që caktojnë do një. Do më thëmë dhe një imam nuk kanë drejt caktojnë, po që ka të të falen, do më thëmë që është të vetë të të falen ato. Tani, kalujmë më një temë tjetër, arritja e farzit me imam. Arritja e namazit farz me imam. Thot, nëse njeriu e që falet, është duke fal në rastin e parë, kina disa raste, është duke fal namaz që është me dy rekatëshe, tre rekatëshe, atër thot, është e kështu punja arritja në e farzit, në këtë mënyrë do tese. Nëse për shembull është namazi i sabahit, apo namazi i akshamit, dhe gjemati, dhe më thonë, i muezini e këndoj i kametin. Kur këndohet i kametin, dhe më thonë, përgatitet për me hinë namaz me gjemat, është thonë, farzit falet. Atër thot, ati për shemëll, jedu ku falë vetë. Se kur ke fillu, nuk ish nis, dhe më shumë, aji gjemati nuk ish lidh me imam, dhe më thamë. E ti ke fillu vetë të falësh, atër thotë kështu është, nëse je në reqatin e parë, qoftë edhe pas seshdes, reqatin e parë qoftë edhe pas seshdes, duhet ta ndërprese namazin me një selam, edhe pas të më thonë e ndjek gjematin. Tash mos e ngatrem, kur është në pyetje, ki nuk është duke falë synetet e sabahit, po është duke i falë farzët e sabahit, se për synetet e sabahit e tregum, është do, a u kujtohet, dhe më thonë për synetet e sabahit, që ka thamë, nëse ta ha mendja se nuk të ikë gjemati,
dhe më thënë namazi me gjamat nuk të ikë, me imam, ha? Nuk të ikë, atëherë thot, të i do të avënojsh, do të merësh me synetin. A deri kur konsiderohet se nuk të ikë gjemati, deri parë se me thënë selam imami. A që ka për parësi kush, syneti i sabahit. Po këto shka folën, thot, sabahije, ama kur erdhe të i, thavëllë, si duke, do më thënë, s'ka gjemat, to që, si t'ka ndodhë të i, s'ka gjemat, e ta fali, për shembull, sabahin, ta fali. Edhe të i, të u falë, edhe i në qatën e parë, u zonë atë gjematit hinë. Ha? Zonë gjematit hinë, edhe i kameti, u bo, e thot, të i ku i e, i e për shembull, në qatën e parë, edhe pas sesh dhe zbile, e ke bo, thot, të i duhet, me një selam të ndërprish atë namazin. Namazin cilin? Namazin fars, farzin i sabahit. Në më dhe pse, ka përparsi gjematit, në më dhe nuk ketë drejt di gjematit më një kohë, në më dhe në të falë në të. Me ndoj një namaz të i vetë ato me gjematit, në më dhe nuk është drejtë. Nëse një përshemë në qatër e ditët, thot, dhe para sejdës, për sëri, thot, do të ndërpresësh namazin. Para me ndoni, sa vlerë ka gjemati, të falisht namazin me gjemat. Ma gati je duke e kry, si në atë farzin, të e falë. Vesh ma gati e kry, thot, para sejdës, edhe, i bon edhe di sejdë, u lësh edhe, jep silom, ha? A ma thot, para sejdës, nëse, në reqatën e ditë, para sejdës, përse dhe i thot do të ndërpresësh namazin dhe do të ndjekish gjematin. Por, nëse ke arritur ma që të bësh edhe sejdën e reqatit të dit, e atër thot dhe në të falesh. Pse? Ska ngell ma kur zha, në më thënë sejdën e ke ba, ka ngell vetëm e të hjati edhe salavatet ato që janë sinet e apsilam e në kripona. Atër dhe më thënë lejo. Që të falisht vetë. Kina parasysh, kjo që ka të rëgonë? Kjo të rëgonë rëndësin e gjematit në islam. Gjematit është bashkim, është e forës, edhe përëndaj, tek, në më thënë, nuk bënë, në më thënë, njeri ju të dahat për gjematit. Rasti tjetër, kjo është rasti i parë. Në më thënë, kina, kur ishte me namazin e sabahit apo namazin e akshomit. Thot, rasti i dit, nëse mund feridi, dhe më thënë njeri ju vetë që falet, është duke falë namaz rubaia, dhe më thënë namaz katër rekatshe. Namaz katër rekatshe, o duke falë dreka, për shemë. E njëta, për shemë, në hinin gjamej, apo diku tjetër, s'ka lidhe se mundet gjematit format edhe diku tjetër. Qështu përshemën me zhlis, nuk është, as njëri nuk e ka falë përshemën namazin, nuk do të thotë ne qëndrëm këto pa më shku në gjame, jo, përshemën, ka ndofë, edhe tash njëri nësit falët vetë, jasik, për shemë, apo dreka, s'ka lidhje. Edhe në farzët, është në farzët tash, Allahu Ekber, edhe kur venja 5-6-10 vetë, a thëtë, hajte fali, e ke fali, i qëndinja, apo jasik, apo këtër e qaqe që është, jo, si kina fali, hajte të falim, a ti falisht vetë atë, e, thëtë, qëka do të bëjsh? Thëtë, te je duke e fali vetë, por ndërko, unë ngritë gjemati, në më thonë, u formu gjemati, atër thotë, nëse jenë reqatin e parë, para sejdës, do të ndërpresësh namazin, dhe do të ndjekish imamin, thotë, por nëse është pas sejdës, atër thotë, do t'i plusësh di reqate. Pse këtu kësham kona po? Se ato katër rekatshet
kanë ullje. Në ullje, në do thënë, kër ullësh, atër dhe e pselon, atër ajo të quhët si komplet sunet. E kira parasysh. Quhët logaritet si të merët si sunet. A ndërse kur jetë duke u falë farzet, atër nuk të konsiderohet, edhe prandaj, në rastin e parë, tre, ku ka tre rekat edhe dy rekat, pak më ndryshe ishtë. Kina parasysh. Por, thot, u e në kene bandë të sujud, nëse është pas sejshës, do të plësysh, do më thënë, dy rekat, tamam. Dhe pas të do më thënë, do të ndjekish imami. E, thot, por, thot, nëse për shemëll të jetë duke u falë, vetë, dhe namazi formohet gjemati, namazi me imam, dhe ti e thot në rëqatin e tretë, ki rast tjetër, do më thënë, je në rëqatin e tretë, të akshamit, apo rëqatin e katërt, të drekës, të iqindis, të namazë me katërt, do më thënë që janë, atër thot, do të plëtsojsh vetë. Atër e plëtsojsh vetë. Pse veçmo, do më thënë, në fund tje, do më thënë, rëqatin e fundit tje. Ja, përse një këtim, këto më ki, përsëritën atë çështje që e potencova në fillim unë, thotë, por kur është në pyetje syneti i sabahit, do më thënë do të mundohet, dheri sa ka, do më thënë shpresë se edhe është i bindur se nuk e humbë gjematin duke u angazhu me faljen e synetit, aja tërë do të merët me synetin. Do më thënë nuk vlenë kjo që e të regumë dheri tani. Apo ma herët. Kjo kishtë bëjë, do më thënë, me arritjen e farzit me imam. Tash, kalojmë më një temë tjetër, është e qada'ul fawaid. Do më thënë, namazet kaza që u thërën e me. Ku i thonë kaza? Kaza i thonë, kur veçmohë të kalon koha e namazit. Të kalon koha e namazit. Se të ne ka një keqë kuptim. Disa njerës mendojnë se kaza është nëse nuk e mund të mbërish me imam. Edhe mo, kaza më betë mo. Jo. Po, nuk e mund të mbërish me imam, ka kohë ndë. Deri sa nuk thyrën e zoni tjetër, ndë ka kohë në mas. Edhe të quhet e da në kohë të quhet e. Në thënë, do të falisht edhe me njën të më thënë se është në kohë, nuk është kaza, jo. E tësh, por kaza është e kur veçmo kalon në kohën tjetër, në regullë. Ne më herët e kina përmendur dhe kina folë për rëndësin e namazit në kohë, të falë dhe më thënë namazit në kohë, dhe kina përmend se vonimi i namazit, lënje namazit, pas kohë, njeriu, do të thënë, i shkakton ndëshkim të madh nga ana Allahu Xhaleshanu. Prandaj, besimtari duhet të ketë kujdes, edhe duhet të jetë i interesuar, do të thënë, në mënyrë të përpikt që namazi mos i kalojë në kaza. Do të thënë kështu, në mënyrë të prerë. Do të thënë, jo, ka kaza. Jo. Kaza është veçmo kur je mbashtru apo ndodhi një gjo e tijlë. A jo, do më thënë, se dikush e merë, do më thënë, kazanë si kur arsi e tynë, që talone e danë, a? Jo. Po kada, është do më thënë, që pasi që te e ke bo një gabim të tijlë, e ke bo, atër do më thënë, kërkohet për te që ta krysh përsëri atë namazin, jashtë a kohës, por përsërit bësh edhe të ube, edhe namazin të falish, por edhe të ube, do më thënë, të thush, o Zotë, unë kërkoj falje për këtë gabim që e bana, se une edhe atë, a du të pranoj Allahu, a du të pranon, Allahu Xhaleshanu në Kur'an thotë se me të ube i pranon gjërat, ama nëse ti vazhdimisht edhe ban zakon një gjatë të tilë, atër është e probleme mafë, si do mazë më thënë, kur është në pyqe, namazin. Por, ka raste ku namazi
vënohet për ndonjë arsye. Dhe nuk ndëshkohet njeriu për të. Dhe më thënë, arsye që e konsideron shëriati si arsye. Dhe ndonjëherë, ajo arsye e bënd që njeriu, njeriu të mos i kërkohet më namazi. Ai namaz më mos i kërkohet. Kur ka qenë natë arsye, natë uzër, dhe më thënë që i thë arabisht, uzër. Por ndonjëherë, arsyeja nuk e bën që njeriu do më thënë mos i kërkohet, por i kërkohet. Kina rastet ndryshme, do më thënë, edhe ashtu edhe kështu. Etash, në një, arsyet të cilat e bën që namazi mos i kërkohet njeriu më. Cilat janë ato arsyje? Apo uzre? Ma herët i kanë thonë ato kosovarët izirit, i kanë thonë, jam me izir, edhe ato kosovarët, ato pleqet, me izir. Për arabishtës, udhër, dhe më thonë, tash edhe kjo fjale, dhe më thonë, arsye, nuk është e përshtashme, më mërë është që që izir që i kanë thonë, se sa për më kuptoj njërzit, ma për qëtë, dhe më thonë që, te se pak më e kuptushme. E thotë, kur arsyeja apo uzri e bën që njeriu të mos i kërkohet namazi. Ato raste janë në një, nuk i kërkohet namazi gruas gjatë ciklit menstrual. Dhe më thonë, normal këtë dim se nuk i kërkohet, por nuk i kërkohet edhe ta kry, dhe më thonë, nuk kërkohet më ai namaz të bëhet kaza. Kina parasysh. Kjo do më thënë është jo vetëm gjatë ciklit menstrual, por edhe me rastin e lehonis, për shemëll, sa ditë për shemëll, dhe mund të shkuje shumë gjatë, edhe tash, e ka borç t'i bëje kaza ato? Jo. Do më thënë, leshohet, lirohet, pra ki uzër, apo kjo arsye, apo në atë kosovarqen, izir, e bën që të lirohet nga namazi. Gruaja, e cila ka pas lehoni, apo ciklin menstrual, pra pastaj nuk obligohet më, pasi që të kaloje për atyne, të ndërpitën ato, nuk kërkohet për asa që të bëje kaza namazin. Kjo është rasti i parë. Rasti i dytë, nuk kërkohet dhe lirohet nga namazi, që të bëje kaza, personi i cili i ka ra të fikt, alivanosi ka pas për shema, edhe i ka ra të fikt, por ajo alivanosja ka vazhdu 5 kohë, në më thëmë me kushtë është, 5 kohë të namazit, namazeve. Në më thëmë, 5 kohë namazit, a i ka qëndru, do thënë, në alivanosje. Edhe kur qohët, edhe bën e logaritëm, pi kur këra, edhe kur është gju, 5 kohë namaz kanë kalu, a obligohet tash moki, ti falja ato, 5 kohë namaz? Jo, nuk obligohet. Do thënë, lirohet nga obligimi i faljes të namazit, do thënë, kaza. Po, normal, më thënë, alivanosje, e nuk ka mundësi t'i falje atëherë, po, nuk obligohet, më thënë, edhe pasë, më thënë, t'i falje. Këto, më thënë, ishin se i përket, më thënë, rasteve kur lirohet që personi i cili nuk e ka falë namazin, që mos i kërkohet edhe lirohet nga obligimi, më thënë, që mos e falje për sëri. O, është leshohet, më thënë, një obligimi t'ilë. Rasti kur është arsye, do më thënë arsjetohet nga shëriati, se me dhe vërtet do më thënë ka pas arsye njëri ju, të mos e falë namazin, por kërkohet që ta bën kaza, kjo rast është nëse për shembol njëri ju ka qenë në gjumë,
Njeri u kur është në gjumë, jo për shembull të e di, atë është, a, nuk ka, edhe një orë nuk ka për shembull kohë e namazit, dreka, për shembull të thirje, i që ndi edhe një orë, edhe ti shka thu, a, të bjet, flej, pak, pas të të qohëm. Po të vetë të dita është atë, se kur për një orë shka të bëjsh, dhe më thënë, atë flej, shka të shka të bëjsh. Dhe thënë, nuk flej, njeri u një orë. Po, shemëll të ka zonë gjumi, ha? Edhe kur jesë gjumë, mund për shemëll, diko namazet kanë kalu, mund treko namazet kanë kalu, i lodhët njeri u ka raste, a besoni ka raste. Dhe më thënë, tre katër kohë, si do mos dhe më thënë dimnit, dreka i qëndinja, këshomi, jacija, mënëherë, a nuk vinë mënëherë ata. Në orën 1, në 2, në 4, në 6, ha? Pravërsisht për shemë, që të 6 e një shka, shemë. Edhe, në më thonë, i kalojnë në disa kohë namazë. Edhe, ki person, qëka të të bëje? A obligohet që t'i falje? Obligohet t'i falje? Dhe më thënë, ama që jo pëse o konë në gjumë, i quhë dhe më thënë uzër, apo leje, më thënë, apo nuk ndëshkohat për një gjotë të tilë, pëse nuk ka qenë, dhe më thënë, në vedija të rajë, ka qenë në gjumë, dhe më thënë, ka hadith për për Amerë sallallahu alaihi sallam. Rasti tjetër është, nëse është edhe me hares, për shembol, është gjithë ndë një punë, apo ndë një punim, apo pa marë prasysh, edhe kretësisht i ka dalë për i mendë se nuk e ka falë për shemë në dreke, nuk e ka falë i qëndenë, nuk e ka falë, në thëna, akshamin, ndë një rast për shemë në dimit mundodhe, ditër namazë mundodhe, a kur është vera, pa kësë ma gjatë të dirë, pa kësë, më rratë ndodhe, në mund ndodhe. Qa dhe të bëjë ki person? Normal dhe më thënë, kur dhe t'i kujtohet, dhe t'i falje. Dhe më thënë, e ka obligim. Pra nuk lirohet, i quhet nuk meret në përgjithsi, përse ka falën ko, ama dhe t'meret në përgjithsi, nëse nuk e bën kaza. Nëse nuk e bën kaza, dhe t'meret përgjithsi, në përgjithsi dhe ne nuk duhet i dëgjojmë ata të cilët thonë se nuk ka kaza në islam. Se vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe më thonë, e dini, e ka falë, dhe më thonë, disa namazë, kaza pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më një rast i ka zonë gjumi, më një rast tjetër, dhe më thonë, janë kanë luftë, edhe ka qenë, dhe më thonë, lufta shumë, ashpë, nuk kanë pas mundësi, dhe më thonë, as pak që të kryjnë namazin. Edhe, në më thonë, për jamerë i sëllësën, pastaj, e ka bo kaza. Pra, si nuk ka kaza. Në më thonë, ka, por këtë nuk duhet të kuptojmë si arsyetim të mos faljes në kohë. Se, nëse për shemëll, si rasti i para që, për shemëll, kur lirohësh edhe për këja arsye, edhe lirohësh për mos faljes, në regull. Ama kjo qëtërë do më thënë të i përshemëll nësë ka qenë me hares, apo kjo qenë i angazhumë përshemëll në luft përshemëll, edhe nuk e falë pas taj, ke përgjësi për Allah dhe shano, se të ishtë që nuk ka përgjësi pëse përshemëll kanë kalu ato kohën edhe unë ma nuk e fali, atër do të bëndë një gjotë tjilë për Amerisë në Allah. Pra në 4 shkolla juridike, do më thënë ka, edhe pëse të hambelit ka, dhe më thënë, di mendime, po, ka mendime, dhe më thënë, se u bashkëgjitit edhe këtive tre shkollave juridike, edhe hambelitit. Pra, kjo ishte, se i përket kësaj, po ashtu duhet potencohet edhe diçka tjetër. Duhet potencohet se, me faljen e namazit kaza, pa më bo të ube,
të deklarosh atë gabimin që e ke bë, nuk del për gjunahit. Në më thëtë, nuk lërgohet gjunahit. Si që edhe përmendëm pak më lartë, më thonë, se dikush me ndonë, une si ta fali kaza dhe u kri puna. Jo. Ja. Të i dhe më thonë, atër si krenal bësh. Po qka? Du të ndjesh vetën se më të vërtet je fajtor. Më thonë, e ke vënu në mazni për i kohë. Para me ndoni, për ato njerës të cilët e justifikojnë një gjatë të tilë, për shema dhe për qejf. Ka njerës për shemëll që i bashkojnë për shemëll namazët për qif. Vetëm se, këmë dhe gjuhë, do më thënë, kësha dhe me vërtetim me kina, verës për shemëll në kodrën e djelit, dhe t'i bashkojnë namazët, se si t'hinë bazin, pas taj së ndalë diherë. Edi, së ndalë edhe diherë. Edhe shka dhe t'boje, do më thënë, e falën edhe drekën, edhe bashkë me drekën edhe i qindin. Këto do më tonë me fakti janë. Edhe, thot une, do më tonë, kam bashkim të namazë me mëj. Allah Gjeshanu thot, inë në salat e kanët, alim uminin e kitab e më kuta. Namazi është obligim nga Allah Gjeshanu në kohë të saktua. Allah e të të në kodë saktume, të i dhe më thënë bësh nga tresa. Dhe më thënë i levizish kohët. Ajo është dhe më thënë ajet koranor. Pra ndaj, njeri u duhet dhe më thënë të jasi i kujdeshën në të gjara. Tash është një nën titull, thëtë, si kryhet kazaja. Thëtë, kazaja normal dhe më thënë kryhet ashtu si të kanë ngjerë. Nëse ke qenë për shembull udhëtar, ajo do të kryhet pa marrë parasysh se je kthyer në shtëpi, do ta kryesh ka dy rrethje. Për shembull, larg asaj, nuk duhet na ndodhë neve aso gjëra, për shembull ka ndodhë disa namaze ka njerëz edhe të tillë. Do të thonë, besoni se njeriu shumë vetën duhet ta ndjeje se është do të thonë i fortë, ha, që katastrofë, mendoj e kështo njeri u, edhe i guzim shëm dhe Allahot, po talone namazin. Edhe, me qëllim, talone namazin. Në namazin nuk ka, tolerim nuk ka atë. Duhet, si i thonë të ne, duhet, azgan shumë të jese. Ti ish azgan, pa mund të jese njeri u azgan. Pra, besimtari, nuk e bën një gjithë të tjilë. Pra, po, i ka ndodhë, edhe tash bën të ube, bashkë me të ube, duhet edhe kazanta. Si dhe të bëjë kazan, pa marë për asyrë se jenë në shpej, ato që i ke lonë, të cilat i ke pas për obligim, ka dyre qatë, se kur e konë në thimë, ka dyre qatë i ke pas, ha? Ka dyre qatë, që të namazë, dyre qatë i kje obligim të falesh, ka dyre qatë. Ato që kanë ngjerë, për shemëll, në vend banim, ato të falesh, dhe më thonë, ka 4 qatë. Kështë dhe më thonë, është e, kjo. Për sonde, do të mjaftona me ka që inshallah në temën e ashme, do të kina, përseri ka të bëjë, do më thonë, me kazajat diqka, po ka një regull tjetër, pra për sonde mjaftona me ka që, velhamdullahi rabbil alamin.